Ja ka dalë me që keni me se po të veti kështu pak jashtë temës, që po thojnë në Dubai, sana, janë rruga të mira në Dubai, a? Valla, unë për veti s'kam qa tham për atë farë teme sa s'është që di, s'më ka ra me shku ka Dubai. Po, unë e Po pse menoj u bo sa. kjo si temë tash me shku në Dubai, a ka rruga të mira, çka? Jo, Dubai po menoj se ja kanë qitë zonin e zi, ama nuk është veç Dubai, janë krejt venat, kështu që veç që na shqiptarët e kena pak shprehi me botë madhe. Tash të bo edhe trend, dhe me thonë me investu të Erzon, se zakonisht ta biznismenat po investojnë në ndërtim të objekteve sene, femrat po investojnë në ndërtim të trupit. Për shembull, Po, po bojnë valla. buzë, filera. A ke Unë bo nuk të jam na investim kundër. a ju? Po, unë i kam buzë të buma. Sa, veç inshallah ju 14 mijë. Jo. So, 0.5. Po sa pare? Lira? Lirë, nuk është shtrajt. Veç Investimet buzë, e ftyras, Këtë sana ki, bone? Jo. Heq. Investimet e ftyras, po menoj se janë pjesa ma e lirë. Ja njëna i kish 14 euro dhamt. Tash po se ki edhe të najnë e dhamt. Jo, unë e për gjendit. vete, tash gjithë kush e ka ato atë vetën, unë e menoj sa 14.000 euro është pak e teprume, si që me. Po, a? Menimi jam, ka njerëz që nuk kanë buk me hungar, ti po dal po reklamon 14.000 euro dham, A Pak pajtu e është kondar. makllavët me këtë shprehi që po thot? Ka njerëz po thot që s'kan buk me hungër, ti po reklamon kështu, e vërtet mirë e ka. I demeta punë të veta dhe ka unë, edhe që është. Po, a? Gjithë kush mundet me Po, shpreh edhe po, mendimin e vet, Dikush kështu blen që BMW, sikur që i ftyhet 5-60.000 euro, i merr në korri kallaj. Ja, Dikush s'kam unë buk, BMW. Unë i ngroti Sikur të nderuar, ky unë i me ka- koli erdha. Ky shikues të nderuar e ka këtu, do me thonë, shtrajta unë si kam BMW, çdo herë që po menon kë, ti e ki kerrin më shtresë se tani. Ja dhe unë era me koli. Një shtill, 1000 euro ti bën. Unë Sa shtilla veç ja kom nisë më ti një pi unë një qind shtilla ka 1000 euro, më shpejt i ki trëndë se. Mastor Se të neqët. mastor mërzi është durët i kam, nështë e fokusojnë edhe kamerat, i kam durët e kubalta, zdralavta, po po i kam të pasha si kur luhet edhe Ku i ki tyre. pashta? Në 020 euro të këshyra i ki pashta? Do të pashta. S'di, ja kam të ima. Mësi ke po me laqë. Nalën të këshyre? Ka lëpsh mirë, 10 e kam Ja, ditën. ja, 10 euro ditën e kam, unë, e po. Po, Mere, Që mere tu të shamë mere po. bi. Ha? Jo, s'me bi. Po të janë amet pa hungër, o Faleminderit, sadre. na lan pa hungër, se këtë çika këtë më hungër këtë hungër, e zoma. E po ata ditë lindjan, Unë të respektoj se kom me konë qike imja, se kom edhe unë të Faleminderit. respektoj si me kon prindi jam. Mos e tot burr, se ti me matar jena pa matar ti po tutesh. Herë ka tema jeme të lumë në sadre, se He, mos po të më ma prej skenë. Vallaj, pa të kallëzoj se unë ku kallëzova edhe vak se jam pak temperament. Unë mirësjellje që Çka i kam- bie që ke temperament? Temperament e Gjak njerëzor nxehtë. në cekën. A gjak nxehtë. Edhe unë silla mirë me gjakut të si. Ka dalë burrë, se Foli me njerëz, edhe silla, Rrua. edhe silla shumë mirë me njerëz, jam shumë pozitiv. Gjinja ma, jo veç mu, pa e morrin ka herë për dëpsi. Pasha Zotit, jam i davish lumit Allahit të puna, pasha të lumit He, Allahit. a nolmi, e japi pak hapësirën Celi Morseli është sonte special, edhe nolmi pak emisionin e fshin qëto dhe shkojmë me Celi. Pa problem, vllai nderun, po pa muzikë që shkon. Po, s'kena Si për të Celi. volina pa mesh. Hajde, Po, e vërtet. vazhdojna.